Ne të gjithë u betuam mbi këtë Kushtetutë. U betuam që do ta zbatojmë këtë Kushtetutë dhe në seancën e parë të Parlamentit ne e nisim me shkelje. Sesioni i kaluar u mbyll përsëri në shkelje të Kushtetutës, u mbyll me vendime të Gjykatës Kushtetuese të pazbatuara, u mbyll me hapësirën e opozitës të cenuar, u mbyll me një sjellje, e cila e ngushtoi gjithmonë e më shumë hapësirën e debatit parlamentar. Rregullorja e Parlamentit kishte me të vërtetë nevojë të ndryshohej, ka nevojë të ndryshohet me një debat të gjerë se si mund t'i bëjmë deputetët më përgjegjës, se si mund të sjellim një ligj për konfliktin e interesit, se si mund t'i bëjmë deputetët më afër qytetarëve, si një paketë e plotë, duke përfshirë njëkohësisht edhe deputetët e opozitës, edhe grupet parlamentare. Ndërkohë që ju në aktin e parë, si Kryetar Kuvendi, nisni një procedurë, e cila, sipas Kushtetutës, duhet të zgjasë jo më pak se një javë. Kolegët këtu, zoti Bardhi, zoti Bylykbashi, ju cituan nenin 83, pika 2, të Kushtetutës. Ne sot duhet të kishim pasur nevojë për një debat parlamentar se si mund të rrisim hapësirën e opozitës, në një moment kur të gjitha hapësirat janë zënë, janë uzurpuar nga mazhoranca, dhe jo të bëjmë hapa pas. Struktura e re e komisioneve nuk reflekton as procesin e integrimit, nuk reflekton as përfaqësimin më të mirë dhe nuk reflekton njëkohësisht as prioritetet që ka sot Shqipëria. Është e panevojshme kjo që po bëni, po e nisni sesionin parlamentar, legjislaturën, detyrën tuaj, duke shkelur me dy këmbë rregullat e përbashkëta të lojës, që duhet mazhoranca dhe opozita të bien dakord, dhe nga ana tjetër mburreni për procesin e integrimit. Procesi i integrimit, në radhë të parë, është gjithëpërfshirje. Procesi i integrimit është dakordësi. Procesi i integrimit është njëkohësisht dhe zbatimi i rregullave. Çfarë vlere ka sa kapituj hapen e mbyllen, kur ti shkel Kushtetutën pa nisur Parlamenti? Çfarë vlere ka se sa ligje përafrohen, kur procedura e përshpejtuar nga përjashtim nga rregulli është kthyer në një rregull për këtë Parlament? Parlamenti sot, fatkeqësisht, nuk reflekton vullnetin e shqiptarëve, kjo është e qartë, por të paktën juve ju takon si Kryetar Kuvendi që të jeni simbol i unitetit dhe i debatit në këtë Parlament. Shkelja e Kushtetutës dhe e Rregullores pa nisur sesioni parlamentar vendos një njollë akoma edhe më të zezë mbi këtë Parlament. Faleminderit! Zonja Erisa Xhixho ka.